Në kalan e fshatit Selc të Tetovës, sot është shënuar 21 vjetori i fillimit të konfliktit armatosur të vitit 2001. Ish përfaqësuesi politik i ushtrisë lirimtare kombëtare Ali Ahmeti tha se pa UÇK-n nuk ka histori ky shtet, që sipas tij është çështje kohe e dite kur kjo histori do të shkruhet. Nuk ka histori të këtij vendi pa ushtrinë lirimtare kombëtare. Është çështje ditësh, është çështje kohësh, se kur ajo do të pasqyrohet dhe do të shkruhet. Sepse ky vend i ka disa shtylla pa të cilat nuk mund të qëndrojnë këmbë. Fillet janë me Republikën e Krushevës. Është lufta nacional shërimtare. Është pavarësia në 91. Dhe është ndryshimi i kushtetutës që është kapaku i historisë së këtij vendi. Dhe nuk ka histori pa ushtrinë shërimtare kombëtare, nuk ka histori pa marrëveshjen paqësore të Ohrit. Ish komandanti i brigadës 112 Mujdin Aliu Hasbilika tha se koha e dëshmoj se ende luftarët nuk kanë përfunduar. Lika tha se duhet të mblidhemi të mbrojmë atë copë liri që na dhan dëshmorët e 2001-shit. Një gjatë duhet ta kemi parasysh. Koha shumë mirë, sidomos kjo e fundit, e dëshmoj se luftrat ende nuk kanë mbaruar. Koha e dëshmoj se sot më i forti i hip në qafë më të dobtit kur do që dëshiron. Prandaj, të mlidhemi dhe të mos bohemi më të dobtit. Të mos jemi të shtypurit, por jo dhe të shtypim. Por qëllimi kryesor i jonë është të mbrojmë territoret tona, të mbrojmë dignitetin ton, të mbrojmë atë liri, atë copë lirie që na e sollën dëshmorët ton. Me këtë rast janë bërë homazhe pranë varezave të dëshmorëve të ushtrisë lirimtare kombëtare, të cilat ranë në përballje me forcat e policisë dhe ushtrisë maqedonase.